Për të katërtin vit radhës i shoqata e gjyqtarëve të futbollit ka vendosur në krye të saj Tahir Kastratin, ish gjyqtarte që prej vitit 2004 është numri 1 i sektorit të gjykimit të futbollit shqiptar. Qëndrimi si kandidat i vetëm në të gjitha asamblet zgjedhore ka shndruar në një monopol të tij postin e kryetarit të shoqatës së gjyqtarëve, ashtu si ndodhuese kudo në postet drejtuese të institucioneve sportive dhe jo vetëm në vendin tonë. Dhe para dhe e vetëm herë që zoti Kastrati ka patur një rival në garën e këtij posti, ka qenë në mandatin e tij të parë ku fitoi përballisht gjyqtarit tjetër Ishmet Kuka. Çdo kolegjium ka drejt të propozojë një antar për president dhe një antar për kryesinë e shoqatës, komitetin ekzekutiv. Dhe ju them sinqerisht, unë nuk kam bërë asnjë lloj fushate që tisha apo jo kandidati vet. Dhe unë s'ndihem mirë të them drejtën, sepse kur s'ka konkurrencë mund të ketë edhe zhvillim teorikisht dhe dialektikisht, por edhe është mirë që mos ndodhi. Po kjo ndodh. Veç zgjedhjeve për kryetarin që nuk u kryen për shkak të mungesës së garës, u votua edhe për kryesinë e shoqatës. Nga 8 kandidatë që ishin për 4 vendet të antarësisë, fituan Petrit Braja, Prek Pietrushi, Plaren Kotheria dhe Bujar Pregja.